Ndërko që qmimet kanë shënuar një të kurje, shifra të regojnë se zarzavatet vjojnë të kinë një rritje dyshifrore në muajnë të torë. Norma rritjes e qmimeve për këtë grupë është 23.4% kresuar me një vit më parë, ndërko që dhe bulmeti parashitet me rritje dhe në 8.4%. Të dhënat nga Instituti Statistikave flasin për një rënjë të çmimeve për muajin tetor krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kështu si pas shifrave zyrtare, norma inflacionit gjatë të torit ka rënë pranë 3.8%. Rritja vjetore qmimeve në muajnë të torë është ndikuar kryesisht nga grupi ushqime dhe pie jo alkoholike me 2.64 pik, pasuar nga grupi mobilje, pajse shtëpje dhe mirëmbajtje shtëpis. Nga në tjetër qmime të grupit që ra u dhe lëndjek se ndikuan me 0.32 pik përqindje, qmime të grupit hotele, kafene dhe restorante me 0.21 pik përqindje. Po ashtu, ndikim kanë patur çmimet e grupit argëtim e kultur me 0.18 pikë përqindje. Sipas të dhënave, çmimet e grupit komunikimi kanë ndikuar me 0.03 pikë përqindje, ndërkohë që çmimet e grupit transporti janë të vetmet me rënje, dhe kanë kontribuar me 0.54 pikë përqindje. Krahasuar me muajin tetor të, të vitit 2022, rritja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin argëtim dhe kultur me 7.6%, pasuar nga grupet ushqime dhe pije alkolike me 7.4%, mobilje paqise shtëpi dhe mirëmbajtja shtëpisë është rritur me 5.2%, hotele, kafene dhe restorante me 4.8%, pia, alkoholike dhe duhan me 3.6%, veshë dhe këpuc me 3.2%, shërbimi arsimor dhe malër e shërbime të ndryshme me 2.9% se cili. Nga nga tjetër, grupi që ra u i lëndjek se dhe energjë është rritur me 1.6%, shëndetit dhe komunikimi me 1.1% se cili. Nga në tjetër qëmimet e grupit transporti kanë shënuar një rënje me 8.3% dhe rikujtojmë se ishte i vetëmi grupit cili kishte kontribuar negativisht. Krasur me më muajnë shtator të viti 2023 qëmimet të rritën me 0.1% si pas të dhënave të instat. Rritën më të madhe patën qëmimet e grupit mobilje pa isë shtëpije dhe mjërbajtja me 0.6%, pasuar nga veshje këpucë me 0.5%, Transporti dhe shërbimi arsimor u rritën me 0.3% se cili, pja alkoholike duha në kafene e restorante me 0.2% se cili.